Mirë, përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në Redebate, kampionatin kombëtar të debatit. Ky është edicioni 5 që organizata Libernetik zbaton në mbështetje të në mbështetje të këtij kampionati së bashku me partnerët tanë Kongresin Rinor Kombëtar, si dhe Ministrinë e Arsimit. Po kështu, mbështetës së këtij kampionati janë edhe Agjencia Kombëtare e Rinisë dhe Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqipërinë. Nga bota e biznesit na bashkuar Tibo, Bukinis dhe One. Sot jemi në një takim i cili është në vazhdim të debateve që i përkasin rajonit të Tiranës me dy shkollat Feti Vogli dhe Qerem Çabej. Faleminderit që keni ardhur. Pikë së pari dua t'ju uroj suksese, edhe sikurse e dini, në këtë fazë nuk kemi eliminime, por kemi pikëzim. Pra do të kemi një rankim të 32 skuadrave më të mira që kanë kapur pikë më shumë. Për të vazhduar pastaj në fazën tjetër të kampionatit që do të jetë ajo e fazës eliminatoreve. Mirë, pa më vërko, do t'ju prezentoj jurinë e cila do të bëjë vlerësimi për ditën e sotme. Me ne sot është Aida Goga, lektore në Departamentin e Filozofisë në Universitetin e Tiranës, Oltjana Rama, e cila është drejtoresh e organizatës PVN, Projekte Vullnetare Ndërkombëtare, dhe Urime Sena, e cila vjen nga World Vision. Suksese dhe urime dhe jurisë për vlerësimi që do të bëjë sot. Unë jam Krishtin Klako, drejtori i projektit dhe njëkohësisht drejtori ekzekutiv i organizatës që zbaton këtë projekt. Sikur se thash, ky është edicioni 5 dhe unë dua t'ju uroj suksese dhe një mirëseardhje dhe sikur se e dini, ky projekt ka në qëllim të tij zhvillimin e mendimit kritik tek të rinjtë të shkollave të mesme. Do të bëjmë tani për zgjedhjen e temës së paketave paketave sot nuk jam zgjuar mirë. Do t'ju kërkoj ndjes. Paketave kërkimore që ju keni marrë dhe i keni studiuar, i keni rishikuar me mësuesit tuaj koordinator që gjej rastin t'i falenderoj, janë këtu me ne në sallë, dy mësueset e shkollave përkatëse, një duar të kide për mësueset. Falenderit. Do të fillojmë tani nga shkolla Feti Vogli, Rubinin, e cili do të bëjë përzgjedhjen për temën e parë të debatit në nivel grupi. Po. Dëgjesat publike, qytetare, elemente demokratik për zhvillimin urbanistik të vendit. Pra, dëgjesat publike, qytetare, element zhvillimi, më fal, element demokratik për zhvillimin urbanistik të vendit. Ju kërkoj ndjesë, është mëngjes akoma dhe e lexojmë edhe një herë temën. Dëgjesat publike qytetare, element demokratik për zhvillimin urbanistik të vendit. Kjo është tema mbi të cilën do të diskutojmë në debatin e parë, debatin në nivel grupi. Do të ftoj tani nga shkolla e Qerem Çabej për të bërë përzgjedhjen për sa i përket qendrimit që do të mbajnë dy skuadrat, pro dhe kundër, te klubi i vogël, lutem. Pra, e Qerem Çabej në debatin e parë do të mbaj qëndrimin pro, e hapim dhe rulin tjetër për çështje transparence, që edhe grupi tjetër të shoj qëndrimin që do të mbaj në këtë sesion debati. Dhe Feti Vogli do të mbaj qëndrimin kundër në debatin e parë. Faleminderit. Sikur se dini, në këtë debat të parë do të keni kohë maksimale 1 minutë. Në këtë qytet, plot histori e tradita, rjedh Osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam One. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjetoj internetin me shpejtësi maksimale në rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë.
Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia boshkur është i fikur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Do beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për këto. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup të japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash ti, duke kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli, nga Champions League-at e kampionati më i bukur dhe më i dashur për të gjithë shqiptarët. Serie A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me një rrisim në tregun mediatik shqiptar si kur më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane. Live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me yjet e Serie A. Kaq ishte. Tibo vjen aty ku do ti. Edhe në hënë për ndeshje. Mirë, koha përgatitore ka përfunduar, do bëhemi gati tani të ndjekim debatin e parë, debatin në nivel grupi. Sot ne ndodhemi në ambientet e titullit Tirana, kryeqyteti evropian i vitit, sikurse e dini. Falë edhe mbështetjes së këtij titulli, re-debate zhvillohet në këto ambiente, por edhe është mbështetur financiarisht, pikërisht nga ky titull, në vrazhdën e aktiviteteve që do të zhvillojmë përgjatë gjithë kampionatit kombëtar të debatit. Kampionati kombëtar i debatit përfshin pothuajse 61 bashki dhe janë 100 shkolla në garë. Pra, 32 më të mirët që do të marrin më shumë pikë, do të jenë ata që do të vazhdojnë garën e kampionatit. Do të fillojë skuadra që mban qëndrimin pro e që Rem Çabe dhe pastaj do të pasohet nga skuadra që mban qëndrimin kundër që është Feti Vogli. Unë ju uroj shumë suksese dhe filloni debatin nga momenti që do t'ju jap okejn. Do t'keni 1 minutë kohë maksimalisht për secilin. Suksese pa emocione, së shoh që jeni çikshu si të emocionuar, por janë pjesë e debatit edhe këto, kështu që qëndroni të qetë dhe jepni argumentat tuaja më të mira si për qëndrimin kundër, si për qëndrimin pro, në mënyrë që të bëni të bindni më sakt jurin për argumentat që do të sjellni. Faleminderit. Okay. Përshëndetje. Un jam Irisi. Po. Okay. Përshëndetje. Un jam Irisi dhe skuadra ime do të mbajë qëndrimin pro për faktin që dëgjesat publike qytetare janë në fakt një çelës në zhvillim demokratik të një vendi dhe sidomos në zhvillimin demokratik të vendit tonë. Neve do ta mbajmë këtë qëndrim për shumë arsye të cilat do t'i diskutojmë njëri pas tjetrit, por arsyeja kryesore është që ne mendojmë se ky qëndrim dhe dëgjesat publike qytetare për urbanizimin e një vendi janë çelësi për të forcuar marrëdhëniet shtet-qytetare para dhe dyta për të dëgjuar sa më mirë zërin e qytetarëve. Dhe në proceset demokratike dëgjimi i zërit të qytetarëve është çelësi kryesor. Ndaj njëri pas tjetrit, neve do të vijojmë në këtë radhë dhe do të përmendim arsyet tona. Neve dim shumë procese demokratike të cilat zhvillohen me anë të zgjedhjeve dhe një nga proceset kryesore të një sistemi demokratik janë po këto. Prandaj neve shohim dëgjesat publike qytetare si një çelës për të arritur atë. Unë jam Nubinin dhe mbështes mendimin kundër për dëgjesat publike qytetare dhe urbanizimin e vendit. Arsyeja, siç tha dhe Irisi, dëgjesat publike qytetare kanë shumë gjëra të mira, por një nga gjërat kryesore dhe më të këqija është që jo të gjithë kanë mundësi të vinë, sepse duke qenë se janë në rrethe shumë të lagta, atëherë edhe mbledhjet do të bëhen në një qytet, në qytet që diskutohet për vendime të ndryshme.
Pastaj janë diçka tjetër, është edhe përplasja interesash midis popujve, sepse shumë njerëz duan që të merret një vendim i caktuar për diçka që ato mund t'i duket më e sigurt, po kjo mund ndikojë në tek të popullsi tjera, për shkak sepse ato nuk mos janë dakord. Nëse marrim shembullin e grupeve për të drejtat e grupeve të ndryshme siç janë grupet sot LGBT, atëherë shumë njerëz do të jenë pro që ato të mos i kenë të drejtat, po e pastaj preket grupi LGBT dhe kjo bën që të ketë përplasje interesash midis popujve të ndryshëm. Përshëndetje, jam Mikele, e respektoj mendimin e Robinit dhe doja të thoja, dhe doja të vazhdoja me argumentet pro për të qisat publike. Çdo kush mund është i lirë të japi mendimin e tij. Mund të marrim shembullin më konkret që ekziston, zgjedhjet në Amerikë, po marr shembull jashtë shteti, Hillary Clinton, ku me anë të zgjedhjes, me anë kryu dëgjesat publike në gjithë vendet e Amerikës, duke bërë kështu të mundur marrjen e mendimit të çdo qytetari. Pra ajo e kuptoi rëndësinë e mendimit të çdo qytetari dhe e përdori atë për më e përdori më pas për plane që kishte ajo në qoftë se do vendosin në krye të shtetit. Pra kjo është gjëja kryesore që çdo dëgjes publike ka. Diçka tjetër që doja të veçoja është dhe programi i Moskës për dëgjesat publike, ku çdo kush me anë të aplikacionit mund të japi mendimin e tij të lirë, dhe më pas të gjitha mendimet mblidhen dhe diskutohen. Përshëndetje, unë jam Rozeta Muça dhe vim nga gjimnazi Feti Vogli. Atë unë jam kundër temës, si që tha edhe Mikeli, këto ishin disa nga përparësit edhe pozitivisht, letë themi, por një ndër kundër e para që mund themi është dhe përplasja interesave, si që tha dhe Rubini, dhe ideve me disë popullit, sepse nëse gjithë qëndrat, qytetet, apo fshatrat, do të mblidhen dhe marrin pjesë një debat, apo qofte dhe në një mbledhje publike, qënë një të mbushje të urbanizimit, e cila nuk është as pak pozitive për një vend të vogël si që është edhe Shqipëria, që mund të sjellë mbi popullin në vende cila do bëhen këto dëgjesa. Pra, përplasje interesave, ideve, mbi popullimi, gjitha këto sjellin një kundër argument për këtë temë. Ne, faleminderit. Atëherë, unë e vlerësoj me mendimin e Rozetës, mos gabohem, edhe do doja t'i kundërvjesha duke thënë se jo vetëm që kemi të mbushje të urbanizimit, por në rastin e dëgjesave publike do të kishim një mbledhje të mendimeve të gjithë njerëzve duke caktuar një përfaqësi të saktë. Do me thënë qytetarët janë subjektet kryesore të identifikimit të këtyre problematikave dhe me anë të përzgjedhjes disa problematikave kryesore, ata do ishin të aftë të shkonin në veshin e qeverisë duke arritur në një zhvillim të vazhdueshëm, edhe kjo do të çonte në zhvillimin e urbanizimit, por në nivel sustainable, që do të të vazhdueshëm. Përveç kësaj, kemi një zhvillim të mirëfill të marrëdhënies qytetare dhe qeveri, që ka do të çonte në zhvillimin e një shtetit të mirëfill demokratik, duke u bërë shembull edhe për vendet e tjera të Europës. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Denisa, respektoj mendimin e Fionës, por nuk mendoj se të gjithë mendimet që kanë qytetarët dëgjohen sot, duke marrë parasysh problemet që kanë qytetarët, kur i drejtohen shtetit, do ketë përplasje në debate, ashpërsi, do kemi mbi popullimin e rrugëve, do kemi ndotje akustike. Faleminderit. Unë jam Adela, mund të them që po thoj se ke plotësisht të drejtë, po të shohë gjendjen e tanishme që secili nga qytetarët shqiptar ka vendosur që të marrë përsipër protesta apo të bëjë rrëmuj në përsheshe, në përqytete vetëm për të arritur vendimin e tyre, por pse jo, dëgjesa publike do ishte një avantazh më shumë për ne, pasi në kushte qetësie dhe në përballë qytetarëve dhe ekspertëve mund të arrinim një vendimarrje më të shëndetshme dhe për të dhënë një mendim më të saktë në lidhje me një çështje apo një kërkesë që mund të kemi ne për sa i përket shtetit apo qeverisë. Përshëndetje, unë jam Megi dhe vim nga shkolla Feti Vogli, i respektoj të gjitha mendimet të qytetarëve, por jam kundër temës, edhe them që sepse Shqipëria nuk është një vend si Shqipëria, është një vend ka shumë probleme, shumë nuk ka një nivel të lartë,
dhe mund të them që nuk dëgjoj mendimet e qytetarëve në lidhje me problemet që ato kanë, gjë që është kundër demokracisë dhe e pengon shumë demokracinë që të ecë përpara. Përshëndetje, unë jam Seli nga shkolla e Qytetit dhe jam pro argumentit të temës. Desha toja që me qënë se po mundohemi të arrim për një demokraci, për një shtet që dëgjon dhe ka në qëndër dhe në krye qytetarin, a nuk do të bënte këtë një lider i mirë të dëgjon të qytetarin dhe kjo e gjitha vjen zinxhir duke qënë se ne kemi në dorë të zgjedhim liderin, pse duhet ndikohemi nga qeveria për ta zgjedhur atë, që të gjitha gjërat ketë mbarvajtje, të dëgjohemi ne me qënë se nuk dëgjohemi si shteti vogël që jemi, të mundohemi që të bëjmë ne ndryshimin për të zgjedhur ata që të mund të na dëgjojnë në të ardhmen. Faleminderit. Përshëndetjen, respektoj mendimin e Semit, por në vendin tonë dëgjesa publike nuk është e njëjta gjë për të gjithë, sepse çdo kush ka interesa të ndryshme për zgjerimin e urbanizimit. Për shembull, ne nuk kemi një vend për të bërë dëgjesat tona, sepse po të mlidhemi në një vend, në një shesh, të caktuar do krijojmë debaten, trazira të pafund dhe po ashtu ndotje të mjedisit. Në ditën e sotme dëgjesat tona edhe mund të mos dëgjohen fare, sepse këtu ndikon dhe korrupsioni. Si që është në ditë dhe sot, më korupcioni është shumë i përhapur. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Betina, e vlerësoj mendimin e Elenit, por unë mendoj se dëgjesat publike, qytetare, janë të nevojshme, sepse nxisin pjesëmarrjen e çdo qytetari për të marrë pjesë në to, dhe të japin mendimet e tyre mbi problematikat e ndryshme dhe mbi çdo vendimarrje të qeverisë. Gjithashtu, çdo qytetar mund të informohet për çfarë do lloj gjëje që ndodh në qytetin tonë, sigurisht. Faleminderit. Respektoj mendimin tënd edhe të grupit, por jo të gjithë kanë mundësinë të përballen sepse këtu nuk respektohet, si në Shqipëri nuk respektohet i, si të thosh, niveli ulët, ka më shumë vlera niveli i lartë. Dhe nuk ja marrin për bazë problemet që ato kanë. Përshëndetje, unë jam Gabriela. Jam dakord me gjithë mendimet e shokëve. Mendoj se urbanistika është zhvilluar shumë kohët e fundit. Kjo shihet si një potencial për uljen e varfërisë. Zhvillimi urbanistik është një potencial shumë i mirë, sepse njerëzit lëvizin nga zonat rurale në zonat urbane për të pasur një jetë më të mirë. Nga kështu rritet fushia punëtore, ka më shumë njerëz dhe gjithashtu dhe këto njerëz kanë më shumë të ardhur për të rritur fëmijët e tyre, për të zhvilluar familjet e tyre. Gjithashtu urbanistika u jep edhe njerëzve të tjerë një mundësi për një jetë më të mirë. Faleminderit. Respektoj mendimin e Gabrielës dhe në si nga zonat rurale, të gjithë njerëzit po ikin në urbanistikë dhe kjo mund të ndodhë një ndotje shumë e madhe urbanistike, mund të mbi popullimi. Përshëndetje, unë jam Ana Maria dhe jam pro për të gjithat publike qytetarë për zhvillimin urbanistik të vendit. Unë mendoj se qytetarët e dinë më mirë se çfarë duhet një vendi dhe ata së bashku mund të, me anë të këtyre dëgjesave politike, mund të flasim për këto probleme, duke ditur që ata vetë e dinë më mirë se çfarë duhet për zhvillimin urbanistik të vendit tonë. Përshëndetje, unë quhem Angela, vlerësoj shumë mendimin e Ana Marias, por mendoj thjesht ta shikojmë pak situatën e sotme. Janë bërë shumë mbledhje publike, edhe me sa mendoj nuk kanë qenë aq efikase, sa që mendohet, sepse si shikohet sot, në basë janë bërë shumë mbledhje, edhe rritja e çmimeve, apo dhe besoj, nuk e di edhe mbledhje që janë bërë, për të drejtat e qytetarëve nuk mendoj se janë zbatuar shumë nga shteti. Sepse si shikohet sot ka problematika kudo midis qytetarëve. Edhe ulja e ekonomisë, nuk mendoj se ekonomia ka arritur deri në atë pikë në ditët e sotme, saqë do ndihmonte qytetarët. Kështu që mendoj se edhe dëgjesat publike deri diku nuk janë dhaj efikase. Sepse çdo qytetar i di problematikat e tij, po sa zbatohen ato nga shteti.
Kështu që nuk mendoj se dëgjuesit publike mund të arrijnë deri në ato piksa që të ndihmojnë popullin. Faleminderit. Faleminderit të dyja skuadrave, faleminderit që sollët argumentet tuaja pro dhe kundër. Shpresoj që juria të ketë marrë më të mirën e asaj sa ndoqëm edhe të bëjë vlerësimet e duhura. Tani është momenti që të hedhim shortin për sa i përket temës në nivel lideri. Në këtë përballje do të kemi Rubinin dhe Irisin në debatin e dytë. Do të pësoj tani Irisin të bëjë përzgjedhjen për sa i përket temave spontane që janë të globi edhe ne. Kthehemi nga ana tjetër, që mos të rrimë kuriz grupit. Angazhimi i të rinjve në politikë bërjen lokale është i justifikuar. Pra, tema e dytë, për sa i përket debatit në nivel lideri është Angazhimi i të rinjve në politikë bërjen lokale është i justifikuar. Pra, sa e shihni ju të nevojshme të jeni të përfshirë në politikë bërje, pra në sistemin lokal të qytetit ku banoni, apo të rajonit ku ju banoni, sikur se është Tirana. Mirë, tani do të vjerë Rubinit të treshi një nga rullat pro së kundër, që janë këtu. Zbulëm edhe qëndrinin, pro? Okay. Pra, në debatin e dytë, skuadra e Feti Vogli do tjetë pro, dhe i Qenim Çabej do tjetë kundër. Atëherë, një sugjerim të vogël, kur bëni debat, drejtojuni pjesëtarët e skuadrës tjetër, jo juris. Konsideroni sikur ne këtu mbrapa nuk jemi, sepse në fund të kësaj të këtij debati, ju debatoni me pjesëtarin tjetër të skuadrës, jo për jurin. Kjo është e rëndësishme. Vlen edhe për vlerësinë. Nga këtë moment keni 7 minuta. Në këtë qytet, plot histori e tradita, rrjedh osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam Muan. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjetoj internetin me shpejtësinë maksimale në rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë. Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia boshkur është i figur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për çdo. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup të japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash ti, duke kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli, nga Champions Liga te kampionati më i bukur dhe më i dashur për të gjithë shqiptarët, Serie A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me njërisi në tregun mediatik shqiptar si kur më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane. Live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me yjet e Serie A. Kaq ishte. Tibo vjen aty ku do ti. Edhe në hënë ndeshje. Thank you.
keni ndjekur debatet e tjera që janë bërë deri tani? Po apo jo? Shumë pak. Pikërisht. Mirë. Do të vazhdojmë tani me debatin e dytë, debatin individual midis Rubinit dhe Irisit, për sa i përket temës angazhimi të rinjve në politikë bërjen lokale është i justifikuar. Dhe, do të filloj Rubini, i cili mban qëndrimin pro në këtë debat të dytë, dhe do të pasohet pastaj nga Irisi, e cila mban qëndrimin kundër. Ju uroj shumë suksese dhe bëni më të mirën tuaj. Angazhimi të rinjve në politik bërje është lokali, është i justifikuar. Unë jam absolutisht pro kësaj teme, për shkak sepse të rinjtë sot janë e ardhmja e vendit. E duke qenë ardhmja e vendit, ato kanë politika tyre është shumë bashkohore, dhe kjo bën që njerëzit sot të të rishin sa më shumë nga të rinjtë, për shkak sepse janë të lodhur nga politika e politikanëve të vjetër, të cilët thjesht kanë dhënë premtimet e tyre, por akoma nuk kanë zbatuar asnjë nga ato. Kjo ka bërë që dhe korrupsioni të rritet shumë më tepër dhe politika e tyre të jetë si një politikë e vjetër, një politikë e cila duhet një reformatim i ri. Gjithashtu, hantajsimi të rinjve do të ndikonte edhe në të rinjtë tjerë të cilët janë larguar nga vendi ose që duan të largohen nga vendi, sepse kjo bën që shumë të rinjtë jenë të marrin pjesë në politikë, të duan të bënë sa më shumë për mirë për vendin e tyre, siç është rasti i Shqipërisë, ku shumë të rinj janë larguar në vende të ndryshme si në SBA apo në Angli dhe akoma janë atje, qëndrojnë atje. Kjo bën që dhe popullësia të ulet, por edhe vendet të ngeli shumë pas, sepse të rinjt janë e ardhmja. Dhe duke qenë e ardhmja, ato duhet kontribuojnë sa më shumë për vendin tonë. Vazhdoj apo? Apo në rregull. Politika është e të rinjve është bazuar shumë në njohuri që ato kanë marrë si në vendin tonë, ashtu edhe në vendet jashtë, sepse shumë të rinj sot kanë studiuar jashtë, janë kanë ardhur këtu duke marrë eksperiencat e tyre në vendet jashtë. Dhe duke qenë sa më bashkohet, sa më organizuar, ndryshe nga që në mësuar në vendin tonë. Okej, okay, dëgjohen? Okej, okay. Unë më pëlqeu shumë pika që solli Rubini e para, dhe doja të qëndroja në fillim tek fakti që të rinjtë janë ardhmja. Kjo është shumë e vërtetë, dhe ti përmendë më vonë që të rinjtë do sjellin një frymë dhe politika bashkohore. Por duhet të shohim dhe anën tjetër të kësaj medalje. Siç të rinjtë janë ardhmja dhe ata do sjellin një frymë bashkohore, ata janë shumë të influencueshëm, pra influencohen shumë kollaj nga forcat e jashtme, sidomos nga politika që ata shohin në vendet që nuk janë Shqipëria. Dhe vendi ku, domethënë pozicioni politik që është vendi jon sot, me pozicionin politik që janë vendet e tjera, janë në diferencë fazash. Pra, nuk mund të aplikojmë neve metodat bashkohore jashtë në politikën e sotme. Dhe kjo është diçka që pavarësisht se është një frymë re, një frymë bashkohore, zhvillim, ndryshim nga politikanët e vjetër siç the edhe ti, përsëri nuk është mënyra më e mirë për pozicionin ku jemi neve tani. Një gjë tjetër që doja të thosha unë, që e përmendet edhe ti, shumë faleminderit që e solle, ishte fakti që shumica e të rinjve kanë vizionin për t'u larguar nga Shqipëria. Dhe kjo është një problem shumë i madh, është e vërtet, pasi mosha mesatare në Shqipëri vazhdon edhe ulet, vazhdon edhe rritet në fakt, duke sjell kështu që gjithmonë të kemi politika të prapambetura në thonjza. Por duhet të shohim edhe anën tjetër të medaljes së kësaj. Përderisa të rinjt kanë gjithmonë vizion për t'u larguar nga Shqipëria, do të thotë që edhe politika që ata përpiqen të sjellin në Shqipëri nuk janë të përshtatshme për këtë. Jan politika që do ndihmojnë ata të largohen nga Shqipëria, siç diskutuam edhe më përpara në debatin në dëgjesat publike qytetare, thamë që ka shumë konflikte midis mendimeve të ndryshme të qytetarëve të ndryshme, të qytetarëve të ndryshme. E njëjta logjik mund të aplikohet edhe në këtë rast, sepse të rinj kaq lehtësisht të influencueshëm, kaq të pamaturuar, kaq pa eksperiencë pasi as shkolla dhe as zhvillimi që marrim neve në sistemin arsimor nuk na përgatisin për politika të tilla, çojnë në konflikte të padëshiruara, le të themi.
Po, dakord, ato mund tjenë të influencueshëm, po kjo vjen vetëm për shkak të politikës që jemi ne, është mësuar populli jon. Sepse populli jon ka marrë vetëm politikë të vjetër, një politikë ku një parti është kryesoja dhe ajo thjesht vazhdon dhe merr premtimet e popullit, po nuk i zbaton dot. Dhe kjo ka bërë që njerëzit që të rinj të jenë shumë të influencueshëm, pasi nuk kanë besimin e duhur aty dhe i ka ikur besimi. Dhe ato thjesht dhe vetëm duan vetëm të lajgohen, vetëm të marrin të mirën dhe mos të kontribuojnë për vendin e tyre. Kjo bën që shumë njerëz, kjo bën që të gjithë të rinjt të lajgohen dhe ky lajgim atë do të sillte siç tha dhe Irisi, ishte që mosha do të rritet, duke u rritur mosha atë dhe e ardhmja e vendit thjesht do të vijë dhe do të plaket. Kjo gjë do të ndikoj shumë keq pasaj në vendin tonë, dhe prandaj na duhet të rritet, të rrit, sikur vetëm dhe vetëm një të dali dhe të kontriboj, dhe të jetë sa më aktiv në politikën, në politikë bërje, kjo do të bëndi që të frymëzoni sa më shumë dhe të tjerët, dhe duke frymëzuar të tjerët, atëherë dhe ato dhe vendi do të vazhdoj të heci shumë më përpara. Duke ecur më përpara, pastaj shumë dhe brezat e tjerë që do të vinë pas këtyre të rinjve, kujt këto të jenë të vjetër, atëherë ato do të influencohen ose do të frymëzohen nga ky brez dhe do të thonë që siç ishte brezi i kaluar, që ishte një shumë brez i ri dhe influencoi në politikë bërje, ashtu edhe do duan të bëjnë ata. Okay, pika që sot tani vin janë vërtet shumë të mira dhe më pëlqeu që vazhdove me frymën e largimit të rinjve. Por unë do të thosha këtë që vërtet neve kemi parë për shembull në vitet 97-90 në tranzicionin nga sistemi diktatorial në atë demokratik pam që të rinjt luajtën rolin kryesor. Unë doja të thoja tani që besimet e të rinjt kanë rënë shumë. Më thuaj ti mua, nëse do të vinte një politikan këtu që ka 30 vite eksperiencë dhe do vija unë me një listë kërkesash, kë do besoje politikanin që ka 30 vite eksperiencë që ka drejtuar Shqipërinë për 10 vite apo mua? Unë po t'isha, normal që do t'i studioj të dyja, nëse do të merre parasysh mendimi im, do t'i studioj të dyja dhe kush më dukej shumë i mirë, atëherë ato do të vendosin që t'ishe kryesore, politikani më i mirë. Kjo do të bëndi që për mendimin tim unë jam vetë njëri që kur shikojnë televizor politikan të vjetër, thejmë që ndoshta këtyre i ka kaluar, nuk po thejmë koha, po thjesht duhet t'jenë më shumë si ti për t'javin mendime, pra të ndimojnë të rritë që vazhdojnë akoma, t'jenë më shumë si ta them, të jap... Ajurnua. Po, jo të ajurnua, por të kontribojnë, apo të jenë më të komunikueshëm, pra të komunikojnë me të rinjtë, të mbledhin të rinjtë, dhe ti thonë që kjo është e mira, dhe kështu duhet të vazhdojmë për pare, mos qëndrojmë vetëm me politikë, ne kemi sot politikanë që janë shumë të vjetë dhe janë akoma në pushtetit më të lartë të qeverisjes, dhe kjo, ato nuk kanë më dëshirën që kanë pas, ose edhe kanë pas, apo jo nuk e dim të aman, po atë dëshirën që kanë pas më përpare, nuk e kanë më dëshirë, është e pa mundë që ta kenë. Kjo bënd që korupcionit të rritet, sepse ato thjesht dhe duen të jenë për përfitimit e tyre, dhe duke bërë këtë atë edhe popullësia dhe të humbasi shpresën dhe do të lajgohasit që janë bërë dhe sot. Okay. Të vazhdoj mendimin që nisën fillim. Puna është që ti e i ri, ti e kupton pozicionin time dhe e kupton vendin tim dhe idet e mia. Puna është që duhet të shofësh edhe moshën mesatare të Shqipërisë sot. Ti mendon se 60 vjeçar do më besonin mua? Është pak e vështirë që të rinë të merren seriozisht në kohën e sotme. Dhe është e vërtet që në qovë se neve fillojmë të marrim seriozisht të rinë, sigurisht që besimit ata do të rritet, për duhet të një influencë tjetër, nuk është në dorën tonë për momentin. Për më tepër që pushtetarët që kanë vite që merren me këtë punë, kanë lidhjet e tyre, kanë njohjet e tyre me vendet e Bashkimit Evropian, kanë njohjet e tyre me vendet e Ballkanit dhe jo vetëm që ruajnë qetësinë e politikës lokale dhe balancin e tyre, por gjithashtu ruajnë qetësinë e Ballkanit, gjë që është shumë e rëndësishme për politikat e jashtme dhe të brendshme. Po, edhe ato politikanë kështu e kanë nisur, nuk është se kanë pas aty edhe ja kanë marrë tjetër, ato thjesht kanë qenë politikanë që kanë bërë politikën aty siç e kanë menduar ato dhe pastaj janë lidhur me vendet e jashtme. Kështu do të jetë edhe për të rinj, sepse njëri mund të ndikojë edhe nga jashtë duke parë që ai u ka marrë vendime
ka marr është bazuar shumë tek politika e tyre, ato mendojnë sepse jashtë shtetit nëse marrin BE-n mendohet që është organizata kryesore në Europë. Dhe nëse njëri shqiptar hyn në politikë, bëhet kryeminist apo marr shembull unë, edhe bazohet tek vendimarrjet e tyre, tek ligjet e tyre për vendin tonë, atëherë dhe ato do ta kenë shumë më të thjesht dhe shumë më të lehtë që ne vetë na planojnë ose të bashkëpunojmë me, sepse ato i kanë arritur qëllimin e tyre. Ato ato thjesht kanë menduar që shumë që këto politika të vjetra ndoshta edhe sikur mund mos t'ia thonin politikanëve të vjetër sërish, ato mund në vetdijen e tyre mund të jenë ndoshta kundër çdo politike që sot bëhet. Prandaj edhe procesi për bashkim, për të hyrë në Bashkimin Evropian po vonon shumë, sepse ne po kemi sa herë bëjmë një avancim, dalin shumë ligje tjera që duhen zbatuar. Dhe kjo t'jep diçka, sepse nuk mund të shkosh që ne bëjmë një përmirësim dhe të shkojmë pasaj të trim, vonohemi edhe 4 vite tjera apo më shumë. Dhe duke qenë se kemi aspirata për të hyrë në BE, atë dhe BE do ta ketë shumë më të lehtë për një të ri që merr që bazohet shumë tek vendimet e tek ligjet që ato kanë marrë në vendet e tyre, sepse mendojnë që duke qenë se ai ka marrë ligjet tona, atë edhe politika do të avancojë siç ka avancuar atje. Edhe shoqëria do të avancojë siç ka avancuar atje, edhe jeta sociale do të jetë pothuajse e njëjtë, edhe pse ekonomia ndikoj sepse ekonomia ndej është më e madhe, në vendet perëndimore është më e madhe, por sërish do të jenë më pro avancimit të Shqipërisë në BE. Ishte një shembull thjesht. Okej, okay, gjëja që doja të thoja unë në fillim, që faleminderit që e thua Robin, është fakti që edhe në BE ka funksionuar pak a shumë kështu, domethënë që të rinjt janë ata që janë mbledhur kanë sjellë ndryshimin, siç tham edhe më përpara, edhe politikanët që janë sot kanë nisur nga diku. Puna është që klima politike në Shqipëri nuk është e njëjta me atë në BE. Emancipimi i njerëzve në Shqipëri nuk është i njëjtë me atë në BE. Mënyra e vetme për këtë emancipim është nëpërmjet urbanizimit, urbanizimit të zonave rurale dhe rritjes së edukimit të rinjve dhe moshave të mëdhaja. Kjo tani është një gjë që nuk është në dorën tonë. Duke mos qenë në dorën tonë, duhet ketë një bashkëpunim midis të rinjve dhe qeverisë për të sjellë të rinj, për të sjellë frymën rinore, për të sjellë emancipimin e politikës shqiptare. Pra, të rinjt sot nuk janë të besueshëm, nuk merren seriozisht, përpiqen të implementojnë politika që nuk janë të përshtatshme për vendin tonë, pasi synimi i tyre është për të dalë jashtë vendit. Të gjitha këto faktorë mbledhen së bashku për ta bërë pjesë marrjen e të rinjve në politikën, sidomos atë lokale, e cila nuk i plotëson kushtet për të sjellë një urbanizim dhe emancipim të shoqërisë jo të justifikuar në mendimin tim. Mirë, faleminderit të dy liderëve, Rubini dhe Irisit, një duar do kitje. Sikur se dini, debati bazohet mbi formatin idea, i cili ka disa kriterë vlerësimi, mbi të cilat edhe juria do të marri tani kohën për të bërë ato diskutimet dhe për të dhënë edhe pikët për sa i përket debatit që ndoshën, debatit parë në grup dhe debatit individual. Unë do doja t'i përsërisja kriteret e vlerësimit, sikur se janë objektiviteti dhe parashtrimi argumentit, gjua dhe komunikimi, vetbesimi, vëmendja, gjua e trupit, humori, kultura e debatit dhe respektimi i formatit. Të gjithë këto janë elementet që bën një debat konstruktiv, për gjatë asaj sa ju sollët. Kështu që është shumë e rëndësishme që të jeni të vëmendshëm edhe në respektimin e formatit dhe të jeni të vëmendshëm edhe për sa i përket kriterëve që ne kemi vendosur dhe ju jeni trajnuar gjatë trajnimit që ka zhvilluar Ola në këtë rast, më qenë se kemi trajnerën këtu. Faleminderit, është momenti që juria të mblidhet. Faleminderit. Suksese. Në këtë qytet, plot histori e tradita, rrjedh osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam Muan.
Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjetoj internetin me shpejtësi maksimale në rrjetin tënd. Rrjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë. Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia boshkur është e fikur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për çdo. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup t'i japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash ti, duke kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli, nga Champions League-at e kampionati më i bukur dhe më i dashur për gjithë shqiptarët. Serie A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me njërisi në tregun mediatik shqiptar si kur më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane. Live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me yjet e Serie A. Kaq ishte. Tibo vjen aty ku do ti. Edhe në hënë po ndeshje. I lutem jurist të jap vlerësimin. Lusini dhe gati. Mirë, ka arritur momenti që zbulojmë pikët për sa i përket debatit. Kjo është frima që duam, apo. Mirë, pak më përpara unë po diskutoja me nxënësit për rëndësinë që ka pjesëmarrja në ridebate, për ata individualisht, por edhe si përfaqësim i shkollës. Kështu që ta presim me pozitivitetin më të madh vlerësimin, edhe të dëgjojmë patjetër edhe komentet e drejta, edhe sugjerimet, këshillat që do të na japë juria për sa i përket asaj sa ndoqëm në këto një orë debat. Juria, fjala është për ju. Po, duhet. Mirë, përshëndetje edhe një herë. Tani është rradha që t'i japim edhe në të flasim edhe ne. U takuam si gjykatëse dhe bëm pak debat lidhur me vlerësimin tuaj duke respektuar të gjithë formatin. Që do të thotë, përsa kohë të rinjt janë përballë nesh, ne ngarkohemi me përgjegjësi për vlerësimin e tyre, për t'ju inkurajuar, për t'ju mbështetur, por edhe për t'ju thënë disa fjalë të vërteta për të cilat ju keni shumë nevojë. Duke qenë se ju tashmë e dini që në ReDebate ka disa standarde dhe këto standarde duhen respektuar, ne flasim vetëm në emrin e këtyre standardeve dhe i përmbahemi vetë shumë këtyre standardeve. Është shumë bukur të jesh njëri që sot në orën 10 fillon dhe debaton edhe krijon disa miq të rinj që duken si kundërshtarët e tu, por në fakt janë të rinj që kanë të njëjtat perspektiva. Për sa kohë jeni këtu bashkë në këtë moshë, pas 10 vitesh përsëri do jeni në aktivitete shumë të rëndësishme bashkë, ndoshta nga ato që Rubini edhe Irisi solli. Do të thënë në pjesëmarrjen e të rinjve, kështu që do vazhdoni të jeni të rinj edhe pas 10 vjetësh. Që do thotë, ne vlerësojmë shumë faktin që ju jeni pjesë e ReDebate-it, edhe keni marrë shumë seriozisht respektimin e formatit. Por të shprehësh lirësh mendimet e tua, idetë e tua, botën tënde, mënyrën se si mendon gjërat, të shprehësh disa opinione. Jo gjithmonë a bën debatues shumë të fortë.
sepse ti mund të shpresh mendimet e tua personale, idetë e tua, mund të kesh shumë pretendime, por faktet, të dhënat, provat e bëjnë shumë objektiv dhe e bëjnë një argument të mirëfillt ku ne themi, po ka një arsye më të fortë ky grupi sesa ky grupi tjetër. Ne pam për çudi një debat ku dy skuadrat janë pothuajse të ngjashëm në të gjitha standardet. Do të thotë, jeni pothuajse në të njëjtin nivel për sa i përket objektivitetit dhe parashtrimit të argumenteve. Pra nuk mund të them që njëri grup ka një kundër argument më të fort, apo grupi që sjell pro e përforcon më shumë deklaratën. Në të dyja rastet, të dyja deklaratat që u dhanë, ose të dyja temat e debatit, mbetën në kufirin e një pretendimi, pa u vërtetuar plotësisht nëse me të vërtet këto dëgjesat publike e forcojnë, apo e pengojnë zhvillimin e urbanizimit. E urbanizimit, janë shumë të bukura faktet kur sjellin për zgjedhjet, për LGBTI, të gjitha janë të rëndësishme, por tema është për urbanizimin. Ndërkohë në debatin e dytë, mes liderve, respektojnë të gjitha përveç argumentave, na pëlqeu shumë fakti që ju dëgjoni në mënyrë shumë aktive njëri tjetrin, keni frymën e respektimit, të vëmendjes, bëni një përmbledhje që unë të dëgjova me vëmendje, pra, këto janë gjëra shumë të rëndësishme për te argumentit. Por neve na duhet që të vlerësojmë secilën prej tyre, pra, secilën prej tyre standardeve, dhe finalja ishte që ju keni një diferencë të pallogaritshme, sepse këtu nuk kemi fitues, fitues janë të gjitha ata të rinj që janë në debat dhe nuk janë në kafe në këtë orë, të gjitha ata të rinj që janë duke u kujdesur për mendjen, krahasuar me ata të rinj që po kujdesen për gjëra të tjera që nuk janë të rëndësishme për jetën e tyre dhe për të ardhmen. Kështu që unë do ja lëvë fjalën kolegës time Olës, që t'ju japi pikët, edhe t'ju them në debatet të tjera bëni pak më shumë kujdes për të sjellë disa dhëna, prova, argumente që ta çarmatosin skuadrën përballë. Sfidoni veten tuaj, na sfidoni dhe neve si juri. Na mësoni disa gjëra të reja, sepse ne mësojmë shumë përmes jush, se ju googëlloni, merrni shumë informacion, keni shumë të dhëna, mësojmë dhe ne disa gjëra për jush, pse jo. Kështu që shumë suksese. Përshëndetje, faleminderit Zysha për përmbledhjen e komenteve, faleminderit edhe juve për debatin që na sollët, edhe për emocionet që përjetojmë, sepse dhe ne nuk mund të shmangemi atyre. Kështu nuk po vazhdoj me komente, sepse u përmblodhën në mënyrë shumë të mirë. Vetëm do jap pikët, shkolla Feti Vogli 147 pikë dhe shkolla e Qerem Çabej 149 pikë. Ky është totali i pikëve që ju keni marrë. Shumë suksese edhe faleminderit. Një duart orkitje e bërë. Për ta përsëritur, pra shkolla Feti Vogli ka grumbulluar 147 pik, ndërsa shkolla e Qerem Çabej 149 pik. Ky është rezultati, i cili do të shërbej edhe për rankimin e 32 skuadrave në Ridi Bejt edicioni 5, kampionati kontari debatet. Suksese të dyja.